Leonora Jakupi është duke shiuar përshimet e saj në tërqi për mes fotove. Ajo po të regon se është larguar pakse nga përdit shmëria saj rëtin dhe se tane për disa ditë po gjenë qëtësi afër detit. Për kundër kalimit të viteve, ajo vazhdon të jetë një vajzë shumë e mbajtur, e cila di të kujdeset shumë për veten dhe fizikën e saj. Leonora Jakupi asnjëherë nuk ka pranuar se ka bërë ndonjë ndërhyrje kirurgjike, duke thënë se bukuria e saj është natyrale. Sa fundmi, Leonora Jakupi ka postuar një foto pushjet se është bërë gati për të dalë, e që vëmendje margrimi saj thjesht, i cili rre saj shumë bukur.